Nëse nuk flitet në këtë parlament për çështjen shqiptare, për cilën çështje do flitet vall? Është ky qëndrimi që Syria Bej Vlora mbajti në parlamentin Osman kur diskutohej çështja e gjuhës shqipe dhe alfabeti me shkronja latine. Si një personalitet me kontribut të veçantë, eshtrate e Syria Bej Vlorës u rivarosën në një ceremoni dinjitoze në fshatin Llakatun të Vlorës, që kanë qenë prona e saraje të dikurshme të familjes Vlora. Syria Bej Vlora ishte nën punës i perandorisë Osmane, veprimtari çështjes kombëtare, deputet në parlamentin Osman, ideator dhe ndim kryesore në shpalljen e pavarësisë dhe përfaqësues i përmetit në Vlorë, pikrisht në atë ditë kur kushuriri i tij i dytë Ismail Qemadli shpalli pavarësinë. Drejtori i Institutit të Historisë Beqir Meta, e cilësoi Syria Bej Vlorën si pinjollin e parë të nacionalizmit shqiptar dhe krijuesi i parë i fermave kapitaliste në Vlorë, Shqipëri. Autore e studiu zvëndës dhe të huaj, me të drejt kanë theksuar se jeta dhe vepra e Syria Bej Vlorës paraqet portretin tipik të një politikani dhe intelektuali që reflekton dramën e dhimshme të kalimit nga perandoria osmane tek shteti kombëtar shqiptar. Jeta e Syria Bej Vlorës, jo vetëm që është nuk është rrëfyer siç duhet deri më sot, por dhe ka patur shtrembrime të padrejta për jetën dhe kontributin e tij, të cilat jam i bindur që historiografia e sotme po i vendos gradualisht dhe gjithnjë më shumë do thellohet për t'i çuar në vendin e vet, me qëllim që shqiptarëve t'ju kthejmë të vërtetat historike, por t'ju kthejmë dhe vlerat e paraardhësve të tyre që e bën këtë komb dhe vun gurët themeltar të tij. Ndër njerëzit e shquar nga familja e tij ka qenë vëllezrit Ferit Pasha dhe Namik Beu, njëri vezir i madh i perandorisë dhe tjetri drejtori i përgjithshëm i Këshillit Ndërkombëtar të Shëndetësisë në Stamboll.